Besimi është drita që të mban gjallë, edhe kur gjithçka tjetër errësohet. Ai është forca që të ngre nga gjunjët kur jeta të përkul dhe ngushëllimi që të mbulon kur shpirti të dridhet nga lodhja. Mos lejo që pesimizmi të zbehë dritën e imanit, sepse çdo frymë që merr është dëshmi se Allahu ende ka plane të bukura për ty.